Katërsina titullohet ekspozita më e fundit e piktorit Parit Dulej që vjen në Muzeun Historik Kombëtar në Tiranë. I frymzuar nga muzika e Vivaldit, piktori sjell njësoj si një melodi në telajo me ngjyra të ngrota, pranverën, verën, vjeshtën dhe dimrin. Tablot e tij janë të përmasave të ndryshme me motive që fillojnë nga portretet, natyra e qetë deri tek nudot, të cilat zënë një pjesë të mirë të ekspozitës. Momenti i inspirimit, siç kam thënë, ka ardhur nga muzika e Vivaldit. Dëshira ime ka qenë gjithë periudhës së punëve, domethënë, që spektatori mos të kalojë para pikturës thjesht të bëjë një kalim, por të qëndrojë aty dhe të shikojë që ka diçka. Pra që ndjehet një frymë poetike, një frymë ku ngjyra ushqimi i shpirtit është arti. Piktori tregon mbi punën e tij me nudot dhe mënyrën se si ato shihen ende tabu prej publikut, ndërkohë që kjo temë duhet të ishte e ezauruar dhe e pranuar artistikisht për shqiptarët pas zhvillimeve social-kulturore të periudhës së gjatë të tranzicionit. Një nudo është në të kuqe që presupozon atë ngrohtësinë, periudhën kur është vap, si e thon. Nudo tjetër është në blu, që presupozon periudhën kur është ftohtë. Është paradoks fakti që dëgjohen dhe shikohen shumë gjëra të tjera që mund të jenë vërtet tabu. Dhe mendojnë që një nudo duhet të jetë tabu. Artistit nuk i intereson shumë ana komerciale e punëve të tij, por paraqitja e mirë tek publiku dhe tek kritika. Tablot janë fruti një pune dyvjeçare e cila tashmë vjen në trajtën e ekspozitës. Ai është një vijues i traditës së shkollës shqiptare të pikturës. Sa i takon stilit, piktori përqafon realizmin, ndonse shfaq në ndonjë vend edhe disa nota impresionizmi. Ndërkaq një tjetër ekspozitë është çelur së fundmi dhe në mjediset e galerisë FAP pranë Universitetit të Arteve Pamore në kryeqytet. Piktori Hermon Madhi prezantohet para publikut, nxënësve të tij liceist dhe kritikës, me 15 tablo të reja në ekspozitën e tij Atraksion 3. Kur bëra Atraksion 1, sigur shirohet diçka. Kur bëra të dytën, edhe diçka tjetër. Mi po më mungon të akoma hapësira, ngjyra dhe ajri. Atëherë thash ta provoj me tresh. Kësa radhë janë diçka më i kënaqur, domethënë, sigur krijova më shumë hapësirë për të notuar brenda gjithë fantazisë dhe ndërstime. Duaj një botë me thithje, me tërheqje, një botë që më jep domethënë gjithmonë impulse për të jetuar më mirë se kaq. Nuk pëlqen status quo-ja. Edhe sikur të isha miliardere për buzë. Madhi shprehet se piktura e tij vjen si revolt ndaj zhvillimeve të ditëve të sotme, teknologjisë dhe denaturalizmit të botës njerëzore nga mania e internetit, apo modernizmi që po çon gjithnjë më tepër shoqërinë drejt humbjes së traditës dhe sistemit të dikurshëm të vlerave. Për këtë arsye dhe pikturat e Madhit vijnë në trajta abstraksioni dhe me një mori ngjyrash të forta, të cilat përmbajnë në vetvete dëshirën për liri shpresë dhe për jetë.